është një sfide për bashkët, bashkëndimi, bashkëpunimi i të gjithë aktorëve për të garantuar një mjedis sa më të shëndetshëm, sa më të ngrohtë, sa më njerëzor për mirë rritjen dhe mirë edukimin e fëmijëve në vendin tonë. Dhe këtë nuk duhet ta shohim asnjëherë si një angazhim politik, po në atë parë dhe si një detyrim njerëzor. Ne kalojmë çdo ditë, ne kalojmë në makina, kalojmë në këmbë dhe shikojmë se si një kontingjent i konsiderueshëm fëmijësh sot janë në kushte që mund të themi kushte deri në kushte skllavëruese. E pra, asnjë nga ne nuk mund të bëjë dot sikur nuk e shikon, dhe askush nga ne nuk mundet që të mos bëjë maksimumin për të ndërhyrë dhe për të krijuar një kuadër tjetër, një kuadër tjetër të jetës së tyre, dhe sigurisht të mbështetur në ligje dhe në shërbime sociale